Ati që na ka mbyllur sezonin vitin e kaluar. Hajde gjithë aktorët e tjerë në skenë. Hajde ri dele. Por me qira lapi ta përshëndesim Zoti Berisha, përshëndetje se ai na shefne. Tha një duar trokitje. Atyre. Atyre, më dëgjoni me vëmendje. Tani do ju tregoj një histori e cila e ka origjinën në Korçë. Janë dy vëllezër korçare që e këndojnë. Ua, Endri dhe Strendri. Jo, Irma dhe Eranda. Atë si e kuqe e zez. Po Endri dhe Strendri. Mirë, atë më dëgjoni me vëmendje. Është një vajzë e cila vesh fustanin me pika. Vëni pak regjia tja ku të pika që i rafë, pika i rafë. Relax. Vëni pak muzikën. Kjo është kërda. Dakord? E kuptuat? Jo. Se kuptuat, s'ka rëndësi. Se ne i bëtë si pesë muzikorë. Pozicionohu se cili në vëndet e dyre? E kuptuat si ja ke ngeso. Në Korsi, në Korsi, në Korsi. Atere, volum maksimum. Gjodat të lutem pak më shpejt. 1, 2, 3.